Ajo që ju ka mundësu me kushtetut, komunitetit sërb nuk shfrytëzohet si e drejtë. Nuk është problemi të komunitetit sërb, kërkoj falje sepse janë të ndërpru. Lista sërbe është partneri e pushtetit aktuale. Po mirë, mirë. Ajo është problemi. Nuk është, edhe lista sërbe nuk është komunitet sërb. Lista sërbe është një organizata mafioze. I kontroluar nga Beogradi, cila në Kosovë është regjistruar si partia politike. Unë e flas në emër e 60% e qytetarë të zakonshëm. Kërkoj falje për ndërprerjen. Me siguri është çështje. Nuk është problemi të sërbëve. Mos kuptimit të formulimit fjalisë, do thotë e drejta e komunitetit sërb, në sipas kushtetutës është që ka 10 vendet garantuara në parlamentin e Kosovës. Ato 10 ulse janë të zbrazura. Që i ka lista sërbska momentalisht në mandatin e vetë. Për fat të keq. Edhe kjo rrjedhimisht i bie që nuk përfaqësohet në kuvendin e Kosovës interesi i komunitetit sërb momentalisht për gjithë mandatin. E kam fjalën për parlamentin, nuk po flas për thirrjet e Kusarit me Radojçiçin edhe marrëveshjet për këto format e marrëveshjeve politike që janë bërë. Po kjo rrjedhmandej ka konsekuenca të një situate të komplikuar të sqarimit, sepse po të kishte deputet sërb, do të kishin pyet pse është njësia speciale në veri, ose pse bën veprime çfarë bën nga ana e ekzekutivit, edhe rrjedhimisht ishë ngritë si çështje për mu diskutu, qofë në Komision Parlamentar Sigurisë, qofë vende tjera. Tani, jashtë këti diskutimi, unë e kom dhonë qëndrimin tim qysh nga fillimi, te puna e targave atje, kur është nisë që kurtit faktikisht ka ra 100% kurthën e Vučićit, në Bruxell, në Washington, në Berlin, e në Paris, Vučić i thot që unë jem ka e zbatoj marveshjen, jem të ilon durët e hapura për veprimin e qeverisë të Kosovës, që shikoni, nuk ka komuna paralele, institucionet e Kosovës veprojnë lirëshëm në verion e Kosovës, unë i kom përmbush rrjedhimisht, Serbia nuk është në sankcione qoftë edhe për aktin terrorist të Banjskës. Du të kuptojmë diskursin diplomatik i cili është zhvillu, Serbia, Vučić i thot unë po e zbatoj marveshjen e Bruxellit edhe të orit, rrjedhimisht po e lo policinë e Kosovës, institucionet e Kosovës me vepru atje. Kurthi i madhë është pikrisht narrativa për cilin po fletë, se tash është ndërtu një narrativ e cila shihet në prizmin e përdorimit instrumenteve të forta të shtetit, unë isha javën e kaluar në Parlamentin Europian, njëjtin sen më thanë, njëjtin, ju keni shku në veri, po e mbani verion me njësi special,